konfliktet apo mosmarrveshjet midis së vendeve nuk zgjidhen më nëpërmjet luftës që ka qenë një formë klasike ose vazhdimi i diplomacisë me mjete të tjera, por nëpërmjet instrumentave që tashmë ka krijuar komuniteti ndërkombëtar duke filluar nga kombet e bashkuara, mjaft platforma të tjera siç është Gështata, Gëteta, G20 etj. Duke u rikthyer mjeteve tradicionale të zgjidhjes konflikteve siç është lufta, e cila lufta klasike, kur një vend sulmon një vend tjetër, natyrisht e gjithë kjo situatë ka krijuar një përshtjellim të madh ndërkombëtar, një paqartësi, pse jo edhe frikën e rikthimit jo thjesht në një luftë të ftohtë, por një luftë mirëfillit të nxehtë. Jo më larg se sot lexova një deklaratë ish shefi shtabit të përgjithshëm të ushtrisë britanike që paralajmëronte në 4-5 vitet e ardhshme bota mund të përballet me një konflikt global. Pra, megjithëse sot rastësisht të dy jemi veshur kështu me ngjyra të bardha, po për atmosfera shumë e tensionuar, dhe përgjithsisht dhe deklaratat që u lexuat pak më parë qoftë nga Ministria e Jashtme e Kinës, pra zëdhënësi e Ministrisë së Jashtme të Kinës, po dhe një deklaratë që ka bërë sot zëdhënësi i Kremlinit, Peskov, e cili si thua flet në emër të presidentit të Rusisë, deklaratën përfundimtare të samitit e konsideroi si një përpjekje për të kërcënuar Rusinë dhe jo rastësisht edhe në samitin e NATO-s në të 2022 që u bë në Madrid, ishte deklarata e parë mbas shumë vitesh ku NATO shprehmisht, që ishte direkt mbas agresionit, e konsideronte Rusinë një kërcënim për vendet të kërcënimi më direkt, thashtë të për sigurinë. Të për drejt, pikërisht. Zakonisht në përgjithsisht konfliktet parafrihen nga fjalët në politikë, zakonisht dhe përgjithsisht prandaj është ky shqetësim. Në diplomaci dhe në marrëdhënie ndërkombëtare fjalët parathon veprimet ose para përgatisin veprimet dhe përgjithsisht prandaj edhe ky lloj reagimi i cili përis vërtetës, qoftë deklarata që është bërë nga të dy kancelarit, qoftë Rusisë apo veçanërisht e Kinës që shquhet për një gjuhë përmbajtur diplomatike për shkak të asaj që quhet diplomacia rrumbullakosur kineze, e cila nuk përpiqet të lërë hapësira për zhvillimet më të tjera, tregon që jemi në kuadrin të një tensioni real të marrëdhënieve ndërkombëtare, të cilat edhe ky samit në 75 vjetorin e tij jo thjesht bëri një bilanc, por u ndal në situatën aktuale të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe pa të gjithë ambientin gjeopolitik ku janë kërcënime dhe identifikoi dukshëm dy prej tjera. Dhe si thosh, reja në gjykimin tim në këtë samit ishte përcaktimi e Kinës me një frazë, një armik i ri. Por në qoftë se do ta lexojmë ose do ta interpretojmë për Amerikën, në këtë rast bëhet fjalë për kërcënimin e gjithë situatës së paqes ndërkombëtare, për shkak sepse Kina, siç u përcaktuat në deklaratë, po bën ajo siç po ta shikoni tekstin e deklaratës, një aleancë të pakufishme. Pra si thua, është një ndihmë të pakufishme ka si Rusisht në zhvillimin e në mbështetjen e saj me teknologji, por po të lexohet edhe deklaratën ose kundër përgjigjen e Ministrisë së Jashtme kineze, zakonisht ata mbrohen mbas termave që jemi në kushtet e një këndvështrimi të Kinës, dhe Kina dihet para që quhet rruga kineze është tashmë jo vetëm në diplomaci, por edhe në ekonomi, edhe në shumë fusha tjera emërtohet e tillë, që thotë ne po zhvillojmë të gjithë të mbështetur në kuadrin e organizatës botërore të tregtisë, pra bëjmë kemi një marrëdhënie tregtare. Kina ka një këndvështrim të saj edhe si anëtare e Këshillit të Sigurimit për konfliktin në Ukrainë. Sot deklarata e jashtme e Ministrisë së Jashtme kineze zëdhënëse se përcaktoi qartë, biles si thua se kaloi peshën e fajit edhe tek NATO-ja, pa si thua konsideroi atë me ftesat që ka bërë Ukrainës për ta tansuar. E gjithë kjo situatë në mënyrë të përmbledhur si thua u reflektua edhe në deklaratën e samitit, edhe në vendimet që u morëm. Një nga vendimet më të rëndësishme, gjykoj, nuk thjesht ndihma për Ukrainën, sepse ndihma për Ukrainën tashmë ka që për vitit që për gati 2 vjetësh që ka arritur shifra të konsiderueshme, jashtëzakonisht konsiderueshme, në historinë e marrëdhënieve jo thjesht NATO-s, por edhe të konflikteve që janë zhvilluar në Europë për ta detyruar Ukrainën të vetë mbrohet për kundrejt këtij fakti, por nga në tjerë dhe vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të instaluar raketa me rrezet gjatë deprimi në Gjermani.